të cilat kanë qenë komente të arta të familjarëve, të cilat nuk e kanë ditur se me çka po ballafaqohesh çdo ditë. A dhe shqyshe që ka një në shta, po hala nuk e di me qka bala faqona. Sepse më shojnë arte matë, e mamë vetën. Une e kom pas e zëtë me majtë vetën, edhe maj, edhe kom qëtë më duke bukur, ku do që shkaj. Edhe në shta, po mja pak njerëziti i mashtran, shtë që sepse une i shodo nana, për shambull, kër isha në qendrën atë ju folla, dhe ashtë duni me majtë vetën, pa më vërstisht ashtë problemeve që i keni, dhe ashtë duni me respektu vetën numër një. Edhe kështu që ndoshta nuk e kanë ditë me çka ballafaqohet arta, vetëm e kanë një kështu si term, po unë s'kam qef me mu anku, që shtojmë na, po. Kur nuk kom pas qef. Kom qef gjithë gjë me kalu vetë, sepse me ndoj thëmë zoti mu mi ka që këto sfida dhe du të vetë mi përbalu, që ashtu që shmoj, e nëse dikësh më ofrohet një ndihmë, nuk e refuzoj, po nuk i kërkoj ndihmë askujt, edhe nuk kam qef, po çak muj mi kërku ndihmë është shtetit. Më dhanë shteti me bo, sepse ai është me legjë, dhe më thonë, a i egzistan, a i legjë nuk po qotë në kuvend, nuk po diskutohet, që shumë rëndë si ligji për drejtat e fëmijëve me aftësi kufizuara, dhe më thonë, ato i hinë krejt grupet, jenë sindrom down, autizmi, gjera, qa ka tjerë, për shambull, kategoritë ndryshme, edhe kështu që duhet gjithë qysh.